Ditë e fundit në media, kryesisht në televizion 24, është raportuar që Belinda Balluku është shtirur në SPAK. Dhe vetë SPAK nuk je pas informacion për asnjë media, me thënë drejtën, në? Përfshirë dhe ne, bashkë me pjesë të tjera, që i kërkuam informacion, por përgjigjja ishte shumë e thatë dhe, si duket një e drujnë thuaj, nuk kemi asgjë për të ndarë me median. Ishte përgjigjja. Pyetëm ne me insistim sot. Që prek ati momenti shumë spekulime ka patur nëse Belinda është thirrur në SPAK apo nuk është thirrur në SPAK. Do paraqitet në SPAK apo s'do paraqitet në SPAK. Dhe pastaj pjesë e mirë e media, si pas agjendave që kanë, se askush nuk do fyer dhe sharë në këta, si pas agjendave që kanë, ndërtonin dhe akuzat, akta akuzat, pretensat, mbanin dhe pretensat, punë e tyre se cili bën punë e vetë. Tani, për ne, duket si pak e pakuptueshme dhe e çuditshme, se SPAK duket sikur ka hedhur këtë lajm në mënyrë klandestine dhe nuk jep asnjë informacion. A bën përshtypje kjo gjë sepse, për shembull, mund të japësh informacion për një roje, ose për një nëndrejtor, ose për një. Kur flasim për njeriu më të rëndësishëm, numrin 2 të vendit, domethënë, duhet të jepin informacione, kupton, dhe jo për të shtihet fall. Marim, dhe nuk do ta kemi, si ç'është ne do ta kemi me njëherë në momentin që SPAK formalizon këtë, edhe kolegun Fevziu që kisha unë në pjesën e parë, pyeta atë, jo tha unë erdha tha me vrap të madhe dhe kur pashta s'kisha asnjë gjë. Dhe do ta kemi në momentin që do formalizohet kjo gjë. Ju e keni ndjekur, Abilega? Këtë momentin që media ka disa ditë. Ka disa ditë, ka dhe spekulime. Unë e dija që të njëjtën dhe bile kam konsultuar për më shumë informacion me një kolegë, po informacion nuk kam, fakt, temi të drejtën. Dhe që atëre që nga e premdja që lajmi doli deri sot, çdo gjë është spekulim. Është e sigurt që ajo do të thirret në SPAK, është e sigurt që është regjistruar një një çështje penale në emër të saj, ose ajo është shtuar në një çështje si e pandeu. Kjo dihet, për tjerat janë spekulime, derisa të marrin vesh se çfarë janë, për çfarë akuzohet, dyshohet që është për supervizionin e tunelit Llogaras. Por akoma nuk e dim pse edhe rolin e çfarë dhe si çfarë do thirret. Çdo gjë tjetër është spekulim. Prandaj ata që spekulojnë dhe thonë pse nuk shkruajnë mediat pse nuk spekulojnë të tjerët, mendoj që e kanë gabim. Është një rast me Velien që asgjë nuk mund shkruajnë deri në momentin që formalizohet në po edhe sikur të duan mediat. Gara e informimit besoj fillon ditën kur ajo paraqitet në SPAK dhe merr akuzën dhe kemi një informacion të saktë se çfarë është dhe për çfarë akuzohet ose nuk akuzohet ose domethënë fakti që zëvendës kryeministria thirret në SPAK është një gjë e rëndësishme. Që thirret me një avokat për më tepër është shumë e rëndësishme. Por nuk e ke. Dita kaq këtu mbaron. Thirret, kur thirret, do ndodhi kur ta shohim që hyn atje brenda. Po kjo në këtë mund është spekulimi është mbrapa pra, që është thirrur me një avokat, pra domethënë është çështje serioze, kaq të dim. Po pra. Të tjerat janë spekulime pastaj, mund të shkruajmë. Këtë lajm e kemi raportuar gjithë në mediat tona, sa kemi mundur. Por nuk mund të aludojmë më tepër sepse do ishte spekulim kot dhe do gënjenin njerëzit kot dhe do marrin vesh vërtet. Në momentin që do ndodh kjo, ne do të merrem më njëherë me këtë temë. Kemi gjë jo. Po sepse duhet të kesh edhe përveç faktit që është thirr, duhet të kesh informacion se pse. Ne duhet kemi edhe informacionin që pastaj për të bërë tash temë, hajde të ulemi ti bëjmë, por nuk është e mundur. Nuk mund. Mund të vazhdojmë pastaj të thuhet çdo gjë, nëse kjo gjë do të ndodhë dhe kur do ndodhë, nuk e dim, apo jo. Shko, kjo është një gjë që nuk është mohuar. As nga Rama, as nga Belinda. Po do të vazhdojmë. Është konfirmuar. Po, ideja është që atë çfarë bëre unë dhe që ne duhet ta diskutojmë, kupton se tani thot dikush prezumi pa fajësisë apo qoftë kryeministri. Unë shoh që është lëshuar po bëhet një gjyq popullor. Kupton që është tani ore gjithçka mund të jetë, po do bën kohën e dur kam ide. Jo, në momentin që do të tani. Pa diskutim. Po vazhdojmë spekulimin e. Pra. Kjo është dhe një tjetër, bota nuk e bën kështu. Bota është shumë transparente. Unë po shikoja tani se si janë marrë amerikanët me presidentin Trump, që kanë hetuar për disa gjëra. Gjithçka transparente. Më kupton? Tani nuk kuptoj me fjalë pse prokuroria nuk thot po, jo se ka një diferencë mes transparencës dhe kësaj që bën SPAK-u. Kjo që bën SPAK-u është transparencë.
Spaku lëshon lajme, lëshon thashë theme në për disa mediat preferuara, dhe pastaj lëshon dhe në një përgjim dhe hapësirë për erudime dhe për spekulime, dhe zyrtarisht deklaron që nuk ka asgjë për të thënë. Qartë. Po ka dhe një zinxhir. Para duhet njohë të personin në radh parë, personin që është interesuar me çështjen, dhe pastaj të njoftojmë mediat në mënyrë transparente se për çfarë bëhet fjalë. Se nëse ti ka dalë nga Spaku, po pra ka këtë ka një zinxhir të madh. Nga zyra e Spakut. Ka dalë nga avokati Ballukut për shkakun, ku dimë ne kush nxjertu. Atëherë ne të mos e vazhdojmë këtë spekulimin dhe ne ta kemi më njëherë sapo të ndodhë, po ndodhi kjo gjë, ne jemi detyruar të sillemi. Po. Atëherë ne do të vijojmë do flasim për reformën zgjedhore dhe për raportimin e krerëve të institucioneve drejtësisë sot në kuvend. E thamë që vijon ajo, ne do themi deri tani se vijon vazhdon. Pjesa më e rëndësishme ka mbaruar. Pjesa më e rëndësishme. Të ftuar tani Ergyll Mërtiri, Ferdinand Dervishi, Andi Tela, Antona Bilegaj, faleminderit shumë. Faleminderit. Tani në studion 2 pas pak nëse ka ardhur tani më bëjnë me dije. Zoti Shehaj. Kreu i Mundësia, i cili pa patur përplasje të rëndësishme në rastin sot. Do me thënë për problematikën e ju deklaruat, zoti Shehaj, PS dhe PD bëhen bashkë, më ndihmoni, kundër partive të reja. Është një ide. Në fakt, ka qenë kundër të gjithëve, PS dhe PD, kanë që nga viti 2008, mendoj unë, që janë bërë bashkë kundër gjithë shka edhe për të mos lindur ndonjë gjë e re. Por, zoti Shehaj ju deklaruat sot në kuvend se PS dhe PD janë bërë bashkë për të vrarë partitë e vogla në reformën zgjedhore. Çfarë mendoni ju se po ndodh realisht? Unë kam idenë që është më gjerë kjo dhe më vjetër. Tani nuk është se e them unë, kur bashkom votat, çfarë është? Janë bërë bashkë. Tani ne jemi në një situatë ku sa po kanë mbaruar zgjedhjet, po ta dëgjoje argumentat, sidomos të opozitës në përgjithësi, po sidomos të Partisë Demokratike në veçanti, është ka folur për zgjedhje të vjedhura, zgjedhje të padrejta, të pabarabarta dhe kështu me radhë. Tani, nga lind kjo nevoja për të krijuar një komision për reformën zgjedhore me njerë, sa më shpejt? Dhe sidomos duke patur parasysh se çfarë kanë bërë, çdo herë që janë ulur rreth një tryeze për të ndryshuar sistemin zgjedhor, çfarë kanë bërë? Kanë goditur partitë e reja, sidomos partitë e reja. Mënyra si e kanë bërë, imagjinoni, këta kanë negociuar me njëri tjetrin dhe kanë vendosur që t'i kenë 2 kryetarët veton, secili prej tyre, do thot praktikisht këta kanë në dorë totalisht vendimet që do marri Komisioni për Reformën Zgjedhore.